Ia falë cikan. Pse? Se 6 orë për mojnë vesh. Shka kofta e, më s'fëll 2 javë, 6 orë, hyp në qafë kërë. Po, tu t'një më vdo më zëmërë. Pa, jes pa vështë për minë, dhe i salio i që. Shka me që e dorë, së? Shka. Du të pengu këtë sanë, që që që. Shqipja. Sa vite kanë kaluar, ti je martuar, njerëzit kanë harruar, sa shumë jemi dosh. Loj mama, ka mundësi dhe në vëmë të rëfime të lutëna, te këshyrin nga bota, ashtë mësëm kanë qitë nga lunë, onë ashtë krej. A gjithë më zdoqë, që e që ka. Kina i telefon që ne i ti nga. A përdim? Se në një një alo, si dhe në treta. Haloq? Edhe jemi, po. E qmimi dhe ma shtrejt? Që third country... Që që është dhe në tret? Po, po, e ti në gjemonisht. Po, që ajo është shtetë treta, që i bjen shtu që kanë një në vogla, pa ekonomi, pa... Mujme thonë edhe në gabim, për momentin, po pa... Jo, e ashtu është dhe në një këmësum, geografia të jenë që shtetet e para që jenë me industri... Gjermania, janë të lehtë që shtotë një shtetet e dyta dhe treta. Treta janë ato e Entwicklungsländer, do më thonë shtetet e zhvillimit. Në zhvillimit. Në qashtë, që janë shtetet e treta. Transicione. Bravo. Po për që thatë, na vesi një pak të dëgutë shumë si midat se në transicion. Mirë. Janë qëto të këshia. Ne, se a... Po, po, që shto, është ama prapse prap zhvillimi është enorme i Kosovës. Po. 20 vjetë mas lutës, a? Që a ki po. Këtut privat. Edhe njerëzit, edhe njerëzit. Edhe njerëzit kam përparu, sepse mental, 20 vjetë nuk mund, për shemë, me përbalu ka shpejt, ari me përparu një luft. A më na, jina përmejna, si shqiptor, më adaptuar më mirë, kina qef minimum vetë vetës. Qashtë është. Dikujna i bjen të amon, dikujna si bjen. Na edhe si traditë, si kulturë, jena në tranzicion, edhe po këgja të një shka këtën probleme. Gjenerota e vjetër me gjenerota. Shri të mardo, të si në palacinke, më s'ka mejtë në një. Shko dhe mërë. A, pion,